Mbi popullim me dy fishin e kapacitetit, mungesë kushtesh dhe personeli mjekësor. Kjo është situata në burgun e Shënkollit në Lezhë, ku trajtohen personat me mjekim të detyrueshëm. Shqetësimi është ngritur nga avokati i popullit Endri Shabani pas një inspektimi të zhvilluar në këtë IEVP. Ai bëri thirrje Ministrisë së Drejtësisë dhe Ministrisë së Shëndetësisë që të marrin masa të menjëhershme, pasi kushtet në këtë institucion janë denigruese dhe përbëjnë shkelje të drejtave të njerëzit. Kushtet janë degraduese. 12 veta në një dhomë në kushte që janë denigruese për të drejtat e njerëzit, janë shkelje direkte e drejtave të njerëzit. Ajo që ne konstatojmë është që këtu duhet në mënyrë urgjente ndërhyrje. Duhet që këtu të kemi një spital me siguri të shtuar, jo një burg me 2 psikiatër. Pra këtu ka mungesë ekstreme të stafit mjekësor, këtu ka kushte jashtëzakonisht të rënda, një pjesë e godinës është e pabanueshme, pra është për të shembur, një pjesë tjetër janë përqendruar dhe 12 veta në një qeli. Në të njëjtën linjë shprehen edhe komisionerët pranë avokatit të popullit, të cilët kërkuan që ky institucion të funksionojë vetëm si spital me kushtet dhe standardet e nevojshme për trajtimin e personave me masa mjekësore. Kërkesat tona vazhdojnë të jenë të njëjta, sipas legjislacionit fuqi, duhet të ketë një spital forenzik për këta persona dhe jo një IEVP, siç ndodhet mbrapa nesh. Kërkojmë gjithashtu që ekipi mjekësor të jetë multidisiplinar, pra mos ketë vetëm mjek përgjithshëm apo sporadikisht mjek psikiatër, por ne kërkojmë që shërbimi të jetë 24 orë. Ideja themelore është që ky nuk duhet të jetë në burg, duhet të jetë një spital që sigurohet nga Ministria e Drejtësisë, vetëm rrëthimi i jashtëm nga Policia e Burgjeve. Dhe brenda duhet të ketë vetëm personel mjekësor të bollshëm, mjaftueshëm për të kryer detyrën funksionale ndaj shërbimeve që ju kryen pacientëve. Burgu i Shënkollit në Lezhë u shndërrua në spital për të dënuarit me masa mjekësore pas mbylljes së institucionit të Zaharis në Krujë, por kushtet mbeten thuajse të njëjta dhe larg standardeve të kërkuara. Ky shqetësim është ngritur edhe në raportin vjetor të vitit të shkuar të avokatit të popullit, por deri më tani nuk është ndërmarrë asnjë masë konkrete për përmirësimin e situatës.